Ju përshëndes të gjithëve, mirë se erdhët në emisionin e përjavshëm Diplomaticus. Më shumë se 4 milion persona dhe mbi 285.000 të tjerë kanë humbur jetën si pasojë e koronavirusit të ri Covid-19 që goditi botën, cilat janë pasojat ekonomike dhe sociale që parashikohet të prekin botën dhe sigurisht edhe vendin tonë. Më shumë se 4 milion njerëz janë prekur nga koronavirusi i ri Covid-19 dhe mbi 295.000 kanë humbur jetën në të gjithë botën. Kjo pandemi ka shkaktuar dhe pritet të intensifikojë krizën ekonomike në shumë vende të globit. Një nga shqetësimet kryesore të komunitetit ndërkombëtar janë pasojat që kjo pandemi pritet të lërë në të gjithë botën. Kombet e Bashkuara shqetësohen për valën e racizmit dhe të urrëties që po shoqërojnë pandeminë e koronavirusit. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres paralajmëroi që pavarësisht se koronavirusi tipi të ri nuk bën diferencim ndërmjet shoqërive, janë rritur shprehjet e urrëties dhe ksenofobisë. Në një video të tij Guterres tha se Covid-19 nuk sheh se kush jeni, ku jetoni ose se çfarë besoni, por urrëtia, ksenofobia, ndjellja e fajësimit dhe frikës vazhdojnë të përhapen si tsunami. Ai bëri thirrje politikanëve dhe liderëve që të jenë në solidaritet me çdo pjesë të shoqërisë dhe i ftoi kompanitë e mediave sociale që të heqin platformat online që përmbajnë racizëm, urrëtie ndaj grave dhe të gjithë përmbajtjet e tjera të dëmshme. Për këtë kam të ftuar koordinatorin e OKB-s në Shqipëri, zotin Brian J. Williams. Zoti Williams, faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën. Zoti Williams, cili është roli i OKB-s në këtë krizë të paprecedent? The UN has a big role to play, of course, all over the world. Really trying to accompany governments and help governments learn about. Sigurisht që OKB-ja luan një rol të madh në të gjithë botën, po përpiqet vërtet shumë që të orientojë dhe të ndihmojë qeveritë të kuptojnë se çfarë po ndodh, pasi siç e dimë të gjithë nga lajmet që shohim, Covid-19 është diçka krejtësisht e re. Prandaj po mësojmë për të çdo ditë më shumë. Shkencëtarët në mbar botën po përpiqen ta studiojnë. OKB-ja po përpiqet të mbledh këtë informacion dhe t'u përcjell sa më shpejt qeverive, në mënyrë që ato ta kenë parasysh se çfarë duhet të bëjnë. Përveç kësaj, sigurisht, e gjithë familja e agjencive të OKB-s dhe agjencitë në të gjithë botën po bëjnë gjithçka që munden, po ofrojnë ushqim, kujdes shëndetësor, po mendojnë për nevojat për arsim dhe komunitetet me të cilat punojnë në mënyrë që këto komunitete të mos goditen më shumë se sa duhet nga Covid dhe për mënyrat se si të zbuten këto pasoja. Pra OKB-ja po bën goxha punë kudo. Really everywhere the UN is doing quite a bit. Si e shihni tendencën e pandemisë këtu në Shqipëri? Here in Albania, I think we should congratulate the authorities and the Albanian people for really having reacted quite quickly. In those early days. Këtu në Shqipëri, besoj se duhet të përgëzojmë autoritetet dhe popullin shqiptar që reaguan vërtet shumë shpejt. Ditët e para të marsit, kur ende nuk ishte zbuluar asnjë rast infektimi me virus këtu, pati shumë përpjekje për të zbuluar raste të tilla. Në momentin që u konfirmua rasti i parë, sapo u konfirmuan disa raste, qeveria reagoi mjaft shpejt. Masat e izolimit këtu ishin të shpejta dhe të forta, dhe besoj se rezultate pozitive të këtyre masave i shohim në treguesit ekzistues. Në Shqipëri nuk pati asnjëherë një rritje shpërthyese. Kishte ditë ku numri rritej disi, ndoshta rreth 20, por po të shohim periudhën që nga fillimi i marsit, kurba ka qenë mjaft e sheshtë. Dhe në të vërtetë, qeverisi takojnë merita për këtë. Tani dihet që izolimi si ndikim të konsiderueshëm ekonomik. Këto ishin masa shumë të gjera, vetëm e njëhershme. Prandaj është momenti, dhe qeveria po e mendon se si të bëhet hapja e ngadalt, siç po bëjnë shumë qeveri të tjera në Evropë. Menaxhimi i fazës tjetër ka për të qenë vërtet me spec. Në këtë fazë tjetër ka plot gjëra të cilave duhet të kushtojmë vëmendjen e duhur. Managing this next phase will be really tricky. There's a lot that we should be paying attention to in this next phase. Kur thoni faza tjetër, çfarë keni parasysh? Well, so already today here in Tirana and across Albania there's more stores open. Next week there'll be more. We know that tourism is so important to Albania and we know there's going to be a lot of pressure to open up a little bit some different industries, restaurants, bars, coffee shops, so many informal. Sot këtu në Tiranë dhe në të gjithë Shqipërinë ka më shumë dyqane të hapura. Javën tjetër do të ketë edhe më shumë. Dihet se turizmi është shumë i rëndësishëm për Shqipërinë dhe se ka për të pasur shumë presion për të hapur sadopak industri të ndryshme, restorante, bare e të tjerë. Ka shumë punëtorë informal që nuk përfitojnë domosdoshmërisht prej programeve të ndihmës. Ekonomia ka nevojë të vijë sërish në lëvizje. Me hapjen sadopak të ekonomisë, rifillon edhe ndërveprimi njerëzor dhe çështja është si menaxhohet lëvizja e njerëzve që do të kthehen në punë, që do të kthehen në zyra, që do të
shkojnë më shpesh në restorante. Si bëhet kjo në një mënyrë që minimizon mundësitë e kalimit të virusit nga një person tek tjetri? Në fund të ditës, armiku këtu është një virus i vogël që nuk shihet dhe sjellja jon duhet të ndryshojë pak. Nuk mund të kthehemi në normalitet sikur nuk ka ndodhur asgjë. Do të shkojmë në restorante ku do të ulemi më larg njëri tjetrit. Transporti publik do të përdoret më pak. E di se janë hapur korsitë e reja për biçikleta në Tiranë dhe kjo është pozitive. Njerëzit duhet të jenë më të kujdesshëm se si përdorin transportin publik. Duhet të mbajnë maska, sinqerisht jo vetëm për të mbrojtur veten, por sepse kështu mbron gjithëkënd. Pra, në një farë mënyre, menaxhimi i kësaj hapjeje është vërtet i rëndësishëm. Paqë e rëndësishme është se nëse infektohet dikush në këtë fazë të re, personi të gjendet shpejt dhe pa aq shpejt të gjenden edhe të gjitha kontaktet e tij, në mënyrë që të izolohet çfarëdo rasti i ri infektimi. And that all the contacts of that person are found quickly, and that you close down any emerging cluster of infections. Mr. Williams, how do we get back Zoti Williams, si mund të kthehemi aty ku ishim para se të shpërthente kjo pandemi dhe si ka përcejën dëmet socioekonomike të shkaktuara nga Covid-19? So getting back to where we were before the pre-situation will not happen until we have a vaccine. So until we have a vaccine or until we have very effective drugs to treat the illness, until then we're going to have to adopt our behavior, as I said. I think what's really important is that we continue to think Atëherë nuk ka për të ndodhur të kthehemi aty ku ishim para kësaj situate, për sa kohë nuk kemi një vaksinë. Pra, derisa të kemi vaksinën apo derisa të kemi medikamente efikase për trajtimin e kësaj sëmundjeje, do të na duhet të përshtatim sjelljet tona, siç thash. Mendoj se ajo çka është vërtet e rëndësishme është të vazhdojmë të mendojmë se si të mbështesim punëtorët që janë vërtet të varur javë pas jave nga të ardhurat që nxjerrin nga puna, si dhe të sigurohemi që familjet e tyre të kenë ushqim dhe të vazhdojnë të ecin përpara. Pra, na duhet të marrim këto masa të distancimit social. Mendoj se edhe masat për mbështetjen sociale do të jenë të nevojshme për një periudhë kohe të gjatë. Në shumë vende, po flitet edhe për një lloj të ardhure bazë universale. Në fakt, kjo do të thotë një lloj mbrojtjeje sociale bazë, si të sigurohemi që çdo familje në Shqipëri të ketë nivelin minimal të burimeve që mund të ushqehen dhe të çojnë fëmijët në shkollë, që fëmijët të kenë tekset shkollore dhe gjithçka të nevojshme që mund të blejnë inputet ekonomike që u duhen nëse merren me bujqësi apo janë fermer. Pra duhet të kenë likuiditet të mjaftueshëm për të blerë çfarë ju duhet për fermat e tyre. Do të na duhet i shohim sektorët një nga një dhe të analizojmë se si mund të realizohet distancimi social apo distancimi fizik në këtë mjedisëri dhe se si ndikonte biznesi gjithë secilit. Me sa di, Ministri i Turizmit për shembull ka thënë se të gjitha hotelet dhe njësitë turistike duhet të caktojnë një koordinator për Covidin. Pra, ky do të jetë një person që do të mendojë çfarë duhet të bëjmë në hotelin tim, në biznesin tim, në restorantin tim, në plazhin tim që klientët e mi të jenë të sigurt dhe që t'u jap informacionin e duhur punonjësve të mi. Si mbrohen vetë punëtorët? Si e mbron punëtori klientin? Pra që t'i kthehen pyetjes tuaj. Nuk ka për të pasur një të nesërme normale. Gjatë kësaj kohe, ndryshimet mund të jenë të shumta dhe deri në fund të vitit do të na duhet të sidhemi ndryshe, secili duhet të bëjë pjesën e vet. So to go back to your question, there is not going to be a new normal tomorrow. Maybe there'll be a new normal, or maybe there'll be a normal such as we remember it next year. But for the rest of this year, we're going to all have to behave differently, and it's going to take everybody to play their part. A mund të jemi optimist për të ardhmen? Of course we can be positive. I mean, you know, as humans, we are creative, we're innovative, we're also caring. I mean, take a look at what the world has done over the last 8 weeks. Sigurisht që mund të jemi optimist. Duke qenë se njerëzit janë kreativ, inovator, jemi dhe qenie të ndjeshme. Shikoni pak se çfarë ka ndodhur në botë 8 javët e fundit. Jashtëzakonshme. Sasia e burimeve që kanë gjetur qeveritë në Evropë apo SBA, burimet e angazhuara për të mbështetur pagesat e nevojshme që njerëzit të mund të vazhdojnë të hanë dhe të paguajnë qiran, është e jashtëzakonshme. Na shfaqet një krizë e madhe dhe arrim të gjejmë mënyrat që të përballemi me të. Jam optimist se kemi për të gjetur mënyrat për të përgjigjur dhe kësaj krize. Të po e shohim tashmë në mjaft vende. Jam optimist, por ka për të qenë ndryshe dhe do të duhet që njerëzit të sillen ndryshe. Duhet që qeveritë të rimendojnë prioritetet e tyre. Për këtë nuk ka diskutim, pasi kudo sistemet shëndetësore ka nevojë për më shumë punë, sepse sistemi shëndetësor do të vazhdojë të sforcohet nga Covid-19 derisa të mbarojë kjo situatë. Prandaj, duhet që të gjithë ne, përfshirë edhe qeverinë, të investojmë më shumë në sistemin shëndetësor që të forcohet dhe të mund të vazhdojë të ofrojë shërbimet e zakonshme shëndetësore që i duhen kujdo, duke mbajtur njëkohësisht sy të hapur ndaj situatës së Covidit. It's stronger and it can continue to provide the regular health service that everybody needs,
even while it's keeping an eye on the COVID situation. Mr. Williams, UN Secretary Zoti Williams, sekretari i përgjithshëm i OKB-s, Antonio Guterres, po flet për racizëm, gjuhën e urrëties dhe ksenofobinë e nxitur nga pandemia. Për çfarë ka fjalën Guterres saktësisht? He's really worried. You know, in any crisis, there's sometimes a temptation and some people begin to look for Ai është vërtet I shqetësuar. E keni parasysh se në çdo krizë ka ndonjëherë një lloj tundimi dhe disa persona fillojnë të gjejnë një kauz, të gjejnë një fajtor, gjë që është e lehtë në këtë lloj situatash. Në vende të ndryshme në të gjithë botën, është e lehtë të fajsosh dikë. Realiteti është që ky virus është një virus, nuk është person, por është virus. Bota jonë është shumë e ndërlidhur sot dhe këtë gjë e dinim. E dinim se pandemia mund të ndodhte për dekada të tëra. Ekspertët kanë studiuar pandemitë dhe si të përgatitemi për to. Pra, kjo nuk është diçka krejt e papritur. Virusi na tregon që jetojmë në një botë ndërlidhur. Megjithatë, ndodh ndonjëherë që grupe apo individë të caktuar të fajsojnë një emigrant, një sektor apo shoqërinë si shkaktarin e problemit. or a certain sector of their society as being the problem. Ose një shtet apo jo? Even a country, the Secretary General has said, look, this is a virus and the way to combat Po, this ose një virus shtet. Sekretari I përgjithshëm tha, shikoni, ky është një virus dhe virusi luftohet duke punuar së bashku, duke mbështetur absolutisht të gjithë, pa u marrë se kush e ka fajin, por duke e luftuar bashkarisht. Zoti Williams, Kombet e Bashkuara kanë bërë thirrje për 6.7 miliard dollar për të luftuar pandeminë e koronavirusit në vendet e varfra. Sipas OKB-s, ka prova se të ardhurat po bien ndjeshëm dhe se vendet e punës po zhduken. Furnizimet me ushqime po mungojnë dhe çmimet po rriten në mënyrë marramense. Çfarë ka për qëllim të bëjë OKB-ja përmes këtij fondi? You know, globally, the United Nations has three main strategies or three main pillars. The first is what we call humanitarian assistance, and this is the 6.7 billion that you're referring to. Në nivel global, Kombet e Bashkuara kanë 3 strategji kryesore ose 3 shtylla kryesore. E para është ajo që e quajmë ndihmë humanitare dhe bëhet fjalë për 6.7 miliard, shumë së cilës I referohemi. Kjo është një thirrje për vendet më të varfra në botë që qytetarët e tyre të kenë mjaftueshëm për të ushqyer dhe të mund të vazhdojnë të kenë shërbimet bazë. Kjo vlen për vendet më pak të zhvilluara. Shtylla e dytë është specifikisht kujdesi shëndetësor. Në çdo vend, OBSH-ja por edhe organizatat të tjera të OKB-s të përfshira në fushën e kujdesit shëndetësor, po ndihmojnë sistemet shëndetësore të përgjigjen kësaj situate dhe nuk bëhet fjalë vetëm për masa ndaj Covidit, por edhe për imunizimin. Ne duhet të kujdesemi që fëmijët të vazhdojnë të imunizohen ndaj fruthit apo sëmundjeve të tjera të fëmijëve. Përndryshe, jemi të destinuar të shohim më shumë probleme nga ato çka njiheshin deri tani. Pra, ne duhet të vazhdojmë të kemi sisteme të forta shëndetësore. Shtylla e tretë është ajo që e quajmë përgjigje socioekonomike. Këtu bëhet fjalë për një sër masash apo hapash të mbrojtje sociale, siç e përmenda më parë, ndoshta për një lloj të ardhure bazë universale dhe vendet e punës. Pra, vendet e punës janë të rëndësishme apo jo? Këtu në Shqipëri, shumë programe të OKB-s po punojnë me bashkitë që personat më të prekshëm të mos lihen pas. Dhe ne kemi disa programe të përbashkëta që u kanë shpërndar paketa ushqimore dhe komplete higjienike mbi 1500 familjeve. Po punojmë me pushtetin vendor për t'i ndihmuar në identifikimin e qytetarëve më të rrezikuar, që ndoshta janë komunitetet rome dhe egjiptian, që nuk kanë akses të mirë në shërbime. Ndoshta janë personat me aftësi të kufizuara. Kam parasysh shumë familje me fëmijë me aftësi të kufizuara që nuk kanë akses në programe terapeutike që mbështesin normalisht fëmijët e tyre. Ata po marrin mbështetje nga OKB-ja që prindërit të mund të trajnohen online, si për shembull përmes Zoomit, për llojet e ushtrimeve që duhet të vazhdojnë të bëjnë fëmijët e tyre për të pasur të paktën një lloj mbështetjeje. Pra, kjo shtyllë socioekonomike ka të bëjë me vendet e punës. Ndoshta për të gjithë punëtorët e sektorit informal që kanë ngelur pa punë, duhet të mendojmë një farë formimi profesional. Le ta shfrytëzojmë të mundësi. Duhet t'i mbështesim ata gjithsesi. Ndoshta mund t'i regjistrojmë në kurse profesionale që të dalin nga kjo situatë në pozita më të mira. This opportunity, we need to support these people anyway. Maybe we can put them into some vocational training of some kind so that we come out on the other end of this in a better position. Mr. Williams, according to the United Nations, Zoti Williams, sipas Kombeve të Bashkuara, virusi do të ketë efekte destabilizuese dhe shkatërruese në vendet më të varfra. A mendoni se kjo krizë do të godasë edhe Shqipërinë? Well, for sure, Albania is going to get hit hard by COVID, as all countries in the region are. There's no question about it. We know how important tourism is. Atëherë, Shqipëria është e sigurt që do të goditet e rënd nga Covidi, ashtu si kurse të gjitha vendet e rajonit. Për këtë nuk ka dyshim. Ne e dimë se sa I rëndësishëm është turizmi për Shqipërinë, kështu që duhet të gjejmë mënyrat se si të mbështetet turizmi dhe se si tregohet kujdes për ata që normalisht nxjerrin jetesën nga industria e turizmit.
Sigurisht që nuk do të kemi të njëjtin numër turistësh si vitet e tjera, kjo është e sigurt. Natyrisht, ne duam të mbështesim sa më shumë në mënyrën më të sigurt, por duhet gjithashtu të gjejmë mënyra për të mbështetur punëtorët informal, që ndoshta deri më tani nuk kanë përfituar asnjë lloj programi. Duam të gjejmë mënyra për të mbështetur këta punëtorë informal. Pra kjo situatë ka për të pasur ndikim. Unë mendoj se shumë i rëndësishëm është edhe bashkëpunimi rajonal. Siç e dini, Shqipëria eksporton një pjesë të mirë të produkteve bujqësore. Pra kjo kërkon kufijnë të hapur dhe zinxhir funksional furnizimi, që do të thotë shumë punëtorë të vijës së parë apo punonjës doganash në kufi duhet sigurojnë që kamionët me domate apo me çfarëdo produkti tjetër të mund të kalojnë kufirin. Pra Shqipëria ka për të prekur nga kjo situatë. Dim se qeveria po harton një program rimëkëmbjeje ekonomike, kurse ne si OKB kemi instruktuar çdo vend të botës të hartojnë programe social-ekonomike që të mund të mbështeten nga OKB-ja. Ne do të punojmë me qeverinë që programet tona të mbështesin programet e tyre sigurisht, por është e sigurt që ndikim do të ketë. E rëndësishme është që nuk do të ketë kthim në normalitet në muajt në vijim. But there is going to be impact. It's important that it's not going to be back to normal next month. A është informuar OKB-ja në Shqipëri se njerëzit kanë humbur vendet e punës gjatë pandemisë? The government here has information that people have lost their jobs. So we know that there's Qeveria këtu e ka informacionin për njerëzit që kanë humbur vendin e punës. Pra ne e dim që ka pasur ndikim të madh sa përket njerëzve që kanë ngelur pa punë. Dhe është e nevojshme që ata t'i kthehen sa më shpejt punës. Prandaj duhet të mendojmë mënyra për t'i angazhuar ata që mund të mos gjejnë dot punë fill pas situatës. Diçka tjetër si informimi profesional apo programe punimesh publike që u sigurojnë mundësi apo të shkurtra sa për të kaluar këtë periudhë, derisa vitin tjetër të ketë, shpresoj, një rimëkëmbje të plotë të turizmit. Hopefully next year, there'll be a full tourist recovery. Mr. Williams, you have stayed in Albania. Zoti Williams, ju keni qëndruar në Shqipëri gjatë pandemisë. Si funksionoi i gjithë ky procesi të punuarit nga shtëpia dhe rikthimi në punë? Si e shihni të gjithë këtë proces? I think in Albania, as well as elsewhere in the world, working from home actually worked better than most people expected. Mendoj se në Shqipëri, ashtu sikurse kudo në botë, puna nga shtëpia funksionoi më mirë se çpritej nga shumica e njerëzve. Për shembull, edhe sot në mëngjes pata një telefonat me disa ambasada të tjera të delegacionit të Bashkimit Evropian, me kryeministrin dhe ministrin Ahmetaj, dhe të gjithë ishin në Zoom. E keni parasysh, të gjithë po bënin të njëjtën gjë. Pra kemi ecur goxha përpara në këtë aspekt. Ajo çka mund të bëhet është të shkosh në komunitete aq lehtë si më parë. Pra, të gjitha ato punë që kërkojnë të dalësh jashtë dhe të takohesh me grupe njerëzish janë vështirësuar shumë, por nuk janë të pamundura. Madje edhe me trajnimin, OBSH-ja këtu në Shqipëri ka punuar shumë duke trajnuar personelin shëndetësor, infermierët dhe punonjësit shëndetësor të vijës së parë përmes Zoomit apo çfarëdo lloj platforme tjetër rreth Covidit. Cilat janë simptomat e tij? Si duhet të reagohet ndaj simptomave? Si vishen pajisjet mbrojtëse? Çfarë pajisjesh mbrojtëse duhet të mbajmë? Pra, duhet të them, e merrni me mend se trajnime po bëhen çdo ditë, teksa mësojmë gjithnjë më shumë për Covidin, dhe pjesa më e madhe e trajnimeve janë bërë përmes Zoomit ose platformave ekuivalente. And most of that training's been done by Zoom or equivalent. Of course. Mr. Williams, one last question. Sigurisht, zoti Williams, një pyetje të fundit, Shqipëria u godit në një tërmet i fuqishëm në nëntor. Çfarë po bëjnë Kombet e Bashkuara për rimëkëmbjen e vendit pas tërmetit? Yeah, I mean, poor Albania, right? We thought one disaster was enough, and then we got another one. I think the government and ourselves as well are trying to stay focused on the earthquake, and I would say even over the last 10 days. Po, fatkeqësisht. Sa menduam se një fatkeqësi do të mjaftonte, dhe ja ku na erdhi tjetra. Mendoj se qeveria dhe ne vet po përpiqemi të mbajmë fokusin te tërmeti, dhe do të thoja se edhe gjatë 10 ditëve të fundit ka pasur më shumë vëmendje, tani që njerëzit po fillojnë të ndihen pak më të qetë, të paktën këtë fazën e izolimit ndaj Covidit. Ne do të punojmë me BE-n për rindërtimin e shkollave, me PNUD-in për rindërtimin e disa objekteve të trashëgimisë kulturore, me UNOPS-in. PNUD dhe FAO po merren me rimëkëmbjen ekonomike në zonat e tërmetit. UNICEF po shikon se si mund të mbështesë pjesët soft të arsimit në zonat e prekura nga tërmeti dhe si mund të përgatiten më mirë mësuesit për të qenë të gatshëm në rast emergjence, për të ditur se si të reagojnë. Edukimi online është diçka që është e rëndësishme kur shkollat nuk janë të aksesueshme, si për shembull për shkak të tërmetit apo kur shkollat nuk janë të aksesueshme për shkak të Covidit. Pra për edukimin online dhe në distancë. UNICEF ka punuar shumë me platformën e njohur Akademia.al, që fëmijët të vazhdojnë të arsimohen. Pra ne po vazhdojmë të fokusohemi te masat ndaj pasojave të tërmetit, duke punuar me një sër partnerësh dhe disa prej punimeve të rindërtimit do të jenë të dobishme edhe për ekonominë. Kështu që është mirë të fillojmë shpejt. And
In some ways, some of that reconstruction work is helpful for the economy, actually, so it's good that we get it started quickly. Atëherë, zoti Williams, ju falenderoj shumë për intervistën. Kënaqësia ime. Faleminderit për ftesën. Shikues të nderuar, unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëshimi javën tjetër, vijoni të na shkruani mendimet tuaja në faqen tonë në Facebook. Emisioni mund ta ndiqni edhe në YouTube. Bashkë mirëpafshim.